do më thuash si ka qenë muza për të bërë këtë skuadër që më lejo të them, sikur ishte ngjizur me porosi, nga aktorët, aktoret, kishte një feeling që si mbas ka qenë, mbas ka qenë fati i tillë që u ndërthur, domethënë që u bë kjo skuadër. Unë në fillim të këtij projekti një person kisha sigurt, kisha Vasianin, sigurisht okay. Mirë, sepse kisha punuar shumë edhe do. I dyti pastaj ishte gjatë procesit të që shkruaj skenarin, merdhi ngjasonte shumë personazhe që shkruajmë, ngjasonte me Kaçin. Edhe aty më një herë, domethënë i dyti person që u bashkangjit grupit ka qenë Kaçi. Pastaj gjithë pjesa tjetër në mënyrë pak të gjithë mistershëm, po të veçantë, domethënë secili u bë i bashkangjit të këtij stafi shumë natyrshëm. Dy aktorët italianë që ishin bëra një casting në Itali, që u bashkangjitën dhe ato më rezultuan shumë sipas atyre se psikofizikut që unë kërkoja. Të gatuova për këtë detaj se kam përshtypjen ai është momenti më i sikletshëm për një regjisor. Ti japi frymën e duhur castit, pra suksesi ose mos suksesi. Kam përshtypjen që është momenti më i sikletshëm? Është edhe çështje Çështje, dikush më puthi apo ishte për Vasianin? Pas kësaj për Vasianin. Tmer, hajde Alban, hajde. Ne presim, unë djeva puthje, po jo që kam për Vasianin, të presim me dashur dhe faleminderit që bravove, mund të jesh. Kam kohë pa u takuar me Albanën. Mund të jesh. Prandaj ishte e puthi. Maratonomak nga Kosheria në 2A erdhi me vrap, nuk e prisnim të na vije kaq shpejt, po kompliment. Faleminderit që jeni këtu. Ishim shumë afër. Mirë se u gjeta. Edhe komplimente për filmin. Unë kam disa aksese kështu personale e pash edhe dashuria që kishte Vasiani për ty ishte drithëruse në rol. Por gjithmonë ka pas. Ok, e mbyllim emisionin, lajmin e morëm. Gjithmonë ka pa, ore si është... Sepse kjo vazhdon të mbetet gjithmonë e bukur, kjo është arsye. Shumë e vërtet. Albana po ashtu i bashkohet kastit dhe ishim tek diskutimi që është merak regjizorian. Kjo masë vjen dhe qikë punë profesionale. Nuhatje, por kam përshime se të ka të bëdhe qikë qështje fati, që kastit të trastisit gjithë mirë, edhe në përgjithë dhe gjithë stafi filmit, jo vetëm kastit, po të më tjetë një fryme e mirë, kjo është edhe qikë qështje fati. Rastja e panës, për shumë dhe unë e kësha me shumë qepë që parë... Pra tjetë djeshtë e këta të dy duheshin, që e parë njërë, kishë një dashuri... Kishim pas qënë dashë. Edhe dhe rastja Albanës, që pa shumë si rastja Vasianës, që kur e shkruaj skenarin, kisha, dhe me thëmë, personajin që kryo në kokë, ishte një gjason të Albanës. Tani, në këtë rreth të vogël që jemi në komunitetin tonë, e njifemi me njëri tjetër. Njifemi, jo vetëm si fizik, po njifemi dhe si karaktere. Dhe ajo një gjason të Albanës. Në mos, do kemi ndar një projekt me njëri tjetërin, a që vogël sa është tiranë. Në mëndin ti me një gjason të Albanës, konsumova me aktorët kryesor, mora me njëherë Albanën, kontaktova me Albanën, i dhash skenarin dhe i kam thënë me sa më që unë kam shumë qef që ta bështi këtë rol dhe Albana u tregua dhe në një kohë kur kinemaja shqiptare nuk ka shumë prodhime filmash, është një luksus të vinë një ofertë apo ti mund të thuash nuk dua? Mund të ndodhi që edhe të refuzosh me këtë kohë vështira edhe një film? Në fakt është bërë shumë e vështirë që të thuash jo. Në moment sepse siç e dini dhe ju, jo vetëm për shkak të pandemisë, por edhe parka që shumë e vështirë ka pas pak projekte që vinin dhe ralloheshin. Edhe që të thuash jo duhet mendohesh e para sepse ti dëshira për të luajtur është shumë e madhe dhe dyta ofertat janë shumë të pakta. Kështu që duke u bërë të dyja bashk, është më mirë të thuash po. Po për dy artistë më dhe si që jeni ju dhe ju dhëmë fort, ka disa kushte ndoshta profesionale dhe personale Vasiani i kast? Jo, nuk shkoj. Apo jo, këto janë tinga të kaluara më s'ka? Jo, besoj, më flasë për Albanën, do me thonë, nuk besoj. Për Albanën folti, po duash për Albanën në këtë rast për kundra zi. Kjo ishte një shtys. Ne kemi një misit vjetër me Albanën, unë njifëm, e njof Albanën që të vogël kur vinte në teatr që donë të të konkuronte për të bërë aktore. Kënë qënë minjone, vogël e bukur, dhe ashtu vazhdo në tjetër. Dhe krajsi që bashkoni në një film, profesor Vasian... Po, dhe herë tjetër kemi punu bashkë. Keni punuar bashkë, kaqi e kasti tjetër, gjirimet që kanë qenë mes Shqipërisë, por edhe mes Italisë. Pastaj pandemia dhe premiera u blokua për shkak të situatës. E vërtet, është premier. A ju ka marrë madhi për atë publik që do të vi më në fund të Duart Trokasi? Arti ishte më i prej, kur i të atë, muzika në Shqipëri. Këj profesioni jonë duke sigurie të delë këmba bosh, sigurie në vakum. Po s'pati spektatorët i nuk je më, je asgjë. Sepse i spektatorit t'je pjetë ty. Ska spektatë, ska teatrë, ska filma, naturisht që t'je e këshu.
Por një mundu që disi ta mbushi me aktivitetet ndryshme për të mos ta lënë veten në temi apatik. Po mezi po presim që ta hapet teatri edhe kinemat. Kemi projekte të futura në sirtar që do të shkyejmë. Që duam ta hapim më në fund të shkyejmë sirtarin në zhargonin popullor. Pritshmëri personale? Të gjizë skenari që në nisje? Ajo që tha Joni duke u njohur bashkë, kemi një 10 vjetë që punoj me Jonin, kemi bëm me vjetra. Dhe si një mështë për akoma? Jo, për fat, Joni ishte i ri, dhe ishte i pjekur atër kër e njoha unë, këshu që kishte nuhatin që të mos zjeshim. Asë Covidi nuk ka hoqë nuhatin, apo së ka zënë akoma? Nuk ka zënë. Oke, mirë, pas kështë të nuhatja. Ajo Joni, që kur e ka shkruar, ka shkruar duke pas parasysh Basjanin. Çdo gjë vinte aq mirë, aq natyrshëm, sa që me fjalë, nëse unë kisha ndonjë mendim sikur kështu, të gjitha ishin të argumentuara nga Joni dhe puna shkoi shumë bukur. Me Kaçin, kam edhe me Kaçin një sit vjetër, ka qenë një dyshe simpatike si në rol dhe jashtë xhirimeve. Një harmoni dhe një atmosferë shumë krijuese. Kemi xhiruar një ditë të 9 mëngjesit në 3 gjys kam mbaru xhirimin në fundit skenë që mbaj edhe atë gocën 3 gjys të mëngjesit, sa që i thoja Jonit, shifë Jonit se mos hece si patë, si e mlodhë, s'kisha... Mos reflektohet këtë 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 se po gorë të parë. Ajo ka qenë ditë e lodhshme, po askush nuk thoshte të ngrinë të pretendime. Dhe i grupi huaj, kishim anglez, kishim operatori grek, askush nuk e dinë. Ndoshta ishte fati Joni ose... Ndoshta nga që nuk janë shqiptarë, që gjithmonë themi ulodhët dhe shqiptarë për njësë. Jo, shqiptarët janë më pretensios për e punë. Êshtë kundër për njësë. Po, po, po. Kanë një orar të përsaktuar gjërimi dhe nuk para dalin nga i orar standart që kanë. Grupet shqiptarë në përgjithësi tolerojnë, mund të ecin edhe më tepër. Pra, ndaj thash, janë të huaj, se të ishin shqiptarë, a dhe shtuim njësë, a dhe se ulodhët. I veçanë, sepse Vasjani ka shumë energji, si aktor dhe si njeri. Dhe më është edhe natyra e ti që është shumë aktiv gjatë gjithë kohës. Vasjan, qëfar hatë, qëfar pi, ka ndonjë recetë, apo? Se themi. Unë pi ujë. Me që keni vënd të vëndin. Me që kemi tha... Unë pi ujë lektizë, da. Janë teka njës, thuet që për artistët e mdejësit që janë të dy herë pasere kanë teka, me të drejti ndoshta dhe i toleron, po kanë qënë të lotë shumë Albana, për shëmbull, ku ti ka bërë njërvat një moment kështu, pris korenti, apo asë moment. E tani seriosisht. Të vetë, nuk kam anasi moment s'kemi pas një. Unë përgjithsi jam dhe natyre qëtë që nuk mi bëndot nervat aq kollaj. Kështu por që asë njërë s'kemi pas, sidomos të gjirime asë njërë s'kemi pas një problem të këtë tipi. Ka të kërko që bësh një dubla pa fund të këpufjet? Ka skena pufje, shë skena intime? Ka pas me vërtetës. Ka i kura jo kota, ani me të parën ka ndodhur pufja juaj, dubla juaj? Ne imi puthur disa erës, dhe mua më kalën shumë brez. E kuptoni shpirtin e Albanës, ne imi me pas e kemi dhe të kosherja dhe batutat në arinë maj të gjuhës. Nuk e tim se kush e bënd të gabimin të këpufja. Ka qënë e bravo, më duke se ka qënë e qëllim. E bukur dhe shikoni në film. Se nësë u puthëm asë njëherë. Futha, që në zonjë komerdare, thuaj. Më duke se tani më përnami në Ermal, përfëndoj emisionin, apërkove shumë sekrete. Por, në fakt, ka një histori shumë të bukur që besoj do të kryoj dhe hilaritet, sepse kineastet e mdhenjë nisen për Venecia dhe rrugës ndalin dy pornostare, dy aktore të filmave adult. Pornostare kryo gjithmonë më shumë zhurmë në Tiranë, por le ta themi dhe dy aktore të filmave adult, të cilat janë jo shqiptare, pra janë të huaj dhe për cilën realizove një cast. Si është bashkëpunimi me aktoret e huaja? Kanë sportivitetin, kanë dashamirësinë? Po, po, shumë komode ishin, edhe të përgjeshme. Shumë mirë. Mardhënje shumë miqësore, deri në fund ato marrin telefon, komunikojnë, hë, qëfar do bëhet edhe ato me ziprisnin që të dalë filmi. Kështu që ishte vërtet, kur thot Joni, shumë mirë dhe ato, edhe ato ndjenë shumë rahat me grupë, kanë fatin që këtu gjithë flisin italisht, ishin shumë komode dhe ato bajzat. U mërzitën shumë mirë kërë marrë filmi, o bëbotat. Ka një nënzë, një betej që nejmi më të mirë se ju
ata u janë më të mirë se ne flasim mes shteteve kur ka skuadra internacionale apo nuk dihet fare Alba. Kontarja jonë është gjithmonë më e mirë kur luajmë. Dihet ndonjëherë që ne jemi më para jush, ka kështu diskutime i prioriteti ose jo Alba? Jo, asnjëherë. Thjesht ti mund të vëzhgosh mënyrën si luajnë, më thon mund të kuptosh shumë gjëra në interpretimin e tyre, po jo kështu lufte jo nuk. Është fat që të kesh pas kastit një misi, mund të ndërtohen raporte misie, ka gjithmonë një perceptim legjenda urbane që ka luftë mes jush, nuk donë njëri tjetrin, aman të marrim ato lekët i kemi në shtëpi se nuk durojmë dot njëri tjetrin apo janë legjenda urbane këto. Këto janë të vërteta si çdo profesion, okay. Mendoj si në çdo profesion ndoshta, tek ne prapën më shpejt thashë themet. Po. Por nuk besoj që është një gjë që nuk ekziston dhe njerëzit mund ngelen të habitur për këtë. Si kudo. Si kudo, ka edhe në këtë drejtim. Lufta është për përmbietes edhe në çdo profesion. Jo, në këtë në filmin ton, është e drejtë kjo që thotë Albana, në çdo profesion se ne përgojohemi ndoshta më shumë se sa tjerë. Televizioni, filmi, teatri ka gjithmonë këto, janë më mediatike dhe çdo prandaj të problemës që është dashuri që ka. Të njëjtat marrëdhënie publike. Domethënë, bile jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë. Ne kemi pas rast, kemi punu me trupat huaja, kemi qenë atje dhe ndoshta i shije atë kortezinë e jashme, putheshin nga katër herë, plaq, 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 edhe s'donin ta shihnin njëri tjetrin. Ndoshta ne këtë nuk e kemi. Nëse nuk e duam shumë njëri... Nuk e një energji me Ermalin, ti stopon raporte. Ndërsa aty vazhdon kortezia dhe hipokrizia, kjo është shumë pozitive për ne si karaktere, si shqiptarë, që ne, po se deshim, jemi më bardhezi. Më pëlqeu Albana, sepse ndërkohë jemi duke parë disa momente backstage edhe foto edhe video. Tani, vasa në të tërmalë mos të rego, po i thash ku janë, të regova gjithë sekuencat filmike, po janë disa skena gjatë realizimit të filmit, ti je pjesë e familjes, jetë e koshirja, jenë një program humori e komedie, të kërkojnë djesë Albana se po shkoj e pamjet. Gjithmo ka diskutime që aktorët humorit nuk mund të bëjnë një film dramatik, apo serios, apo këto komplekse ndikojnë tek një artist, apo për ty më jep një shashkë e malë se ditë apëlsas? Kjo është një ndarje që e krijojnë ai që do, do të thonë regjizori ose aktori sipas dëshirës. Aktori është aktor dhe përshtatet dhe mund të luajë çdo gjë. Sigurisht unë jam me zhanrin e komedisë, më pëlqen më shumë, e gjej veten më shumë aty, por kjo nuk do të thotë që nuk mund të luajë në një film. Ndërtojnë këto stereotipe pa dashje vetë aktorët në Shqipëri. Kjo është një stereotip që nuk është shumë profesional, sepse edhe njerëzit në jetën reale kanë momente që janë komik, në jetën e tyre që duan të bëjnë humor, kanë momente që kanë përjetojnë drama të ndryshme, kështu që ashtu është edhe puna e aktorit. Po janë stereotipe penalizuese. Albana mund të mbash disa oferta sepse perceptohet se hë ajo është vetëm ylli komedisë. Penalizuese është deri momentin që regjizori ose producenti që bashkëpunon nuk është aq profesional sa duhet të jetë, sepse nuk ka ndarje aktorësh komik dhe dramatik. Ja i komentojmë pak pamje, tani këtu kam përshtypjen që jemi kemi shkuar në Itali, jemi në sekuencat gjatë xhirimeve. Është kasti. Besoj regjizori e Dalloni, sportiv me syze, me kapele. Ka shkuar më së miri gjërat? Ka pasur një incident që ne kemi humbur apo jo? Nuk ka pasur asnjë incident. Xhirimet e filmit kanë shkuar shumë mirë. Në çdo vend që kemi xhiruar kanë qenë njerëzit në përgjithësi shumë dashamirës për të na ndihmuar. Sidomos në këtë provincën në Itali ku kemi xhiruar në San Giorgio Ionico, afër Tarantos, ka qenë gjithë provinca u angazhua, në ai qytet e vogël u angazhua për të na ndihmuar. Në gjitha format e mundshme. Ja dhe Vasjani Kavalier që takohet me njerëzve salutohet, por që të mos bëjmë ndonjë skandal mediatik, janë xhiruar para pandemisë, miq të dashur, kështu që mësoni jo distanca, jo ku i kanë maskat, të xhiruar në kohët e harta, kur mund të merrni frymë edhe pa maskë, ndërsa tani pandemia bëri që të vonoheshë. Tani me që në film gjithë vëmendja është tek trofeu i Venecia, do të bëj një intervistë me ju për një trofe, për të kuptuar pak se çfarë bënit ju personalisht për një trofe. Dhe po e nis me Vasjanin dhe Albanën. A do bënit një film i cili në këmbim të trofeu do të ishte i fundit për ju? Po apo jo? Jo. Jo? Albana? Po të mere trofeu, mos përgjë, me fëtë jo. Po jo, shpesin të rem qikë me gjatë. Oke, mirë. Nga regjizori filmit, do kalonit në asistent regjizor për një trofe? Unë kam bërë dhe asistent regjizor. A do të luanit në një film pas një budget personal në emër të një trofeu? Do të marrë një trofeu, Vasjan, por nuk ka lek për të. Pa tjetër. Albana, do të marrë një trofeu, por nuk ka lek, po? Do të bëhë këtë kompromis? Si regjizor, s'kemi budget? Pa tjetër. A do e bënit edhe ju një film me tematik komunizmi, njësoj si shumë të tjera në Shqipëri, në emër të një trofeu?
Ka pasur një temë me tematikë komunizmi, nuk është se m'pëlqen. Domethënë, patjetër nuk më pëlqen ti në propagandistik, por që një film që ka temë komunizmi më pëlqen si ide, nuk është diçka që është jashtë. Që pse jo, mund ta bëja. Okej. Për një trofe, a do të luanit në një produksion I cili të kërkon personalisht të mohosh origjinën shqiptare? Jo. Jo. Albana, ja, absolut. Do të marrësh trofe, po të lutem mos thuaj që. Jo. Ta shi varet, po që Oscar, hajtë më... Oscar është në qikësirë. Po bëjmë shaka një rëzë, se mos në plasë një mediat online, Vasjani Delanti Shqiptar. E duam Oscarin, por të ta mendojmë. Për një trofe, a do bënit një film bi korupcionin politik në Shqipëri, ama duke guxuar të përmendni edhe emra konkret për një trofe? Do ta bëja edhe pa trofe atë gjë, qofse do të pëlqente historia, qofse do të pëlqente subjekti, çdo gjë. Në qëfëse do premtote historia për I film sukses, shumë se jo. Do t'a bëje. Okej. Për një trofe, a do t'luanit në një film skenarit e cilit në fakt nuk të përqen fare? Nuk kam mundësi të jetë skenarit dobët dhe të marrësh trofe. Më përqen. Albana? Po, të një të logik me Vasjanin. E kupto një energjin, besoj mes të dyve, kështu që është shumë e qartë. Shumë që nga filmi fundit. Për një trofe. Ore, që ka ndodhëm në këtë film? E kam gojë në mbyllur tha, nuk flasë dot. Për një trofe, a do bëje një film për shëmbin e teatrit kombëtar? Yes. Jo? Nuk do bëje? Jo, se është trofeja dhe nuk është I temë që mua më ngjallë në gjë. Okej. Për një trofe, a do pranonit të luanit me aktorin më pak të preferuar shqiptar personal? Ti e ke një? Për mu s'ka rëndësi. Unë mund jetë mardhën në toma... Ke Ermalin më pak të preferuar? Absolutisht nuk më se cili bën punën e vetë. Jo për trofeun, po dhe në film zakonqëm, nëse mua më pëlqen personazhi, nuk ka rëndësi një person që mund të mos ta kem shumë dëshirë, së është e thënë, së është e cili ka mandin e vetë. Albana, ke Ermalin në kast nuk e duron do të për 1 milion arsye, por në emër të trofeut do bëni një film bashkë. E para, këto pyetje ke shumë të lehta. Dhe dyta, absolutisht do luaje më këdo, sepse do bëja profesionin tim. Po jo, nuk më duke ndaj të leta sa unë njën njërzë dhe Tiranë që në fakt thoni aman Albanë mos ma unë në tavolinë në rethin e kazve të akëtë. Tavolinë ama? Jo, jo, dakor, po. Ose ndoshta ju po bëni një energji shumë pozitive, ose disa gjëra janë gabim në Tiranë. Jo, këto që thame dhe të paktën unë dhe Albanë duke njën njëri tjetër në kësu është. Oke, mirë, shkëm të regjizori për një trofe, a do merje kredi e borgje financiare për gjdo kosto që me ndonë se duhet? Mi ka marrë pa trofe. Ka marrë dhe kredi dhe borgje. Me lekët që mora ta. Edhe pa trofe ka marrë kredi dhe borgje. Edhe pa trofe ka marrë është. Nuk ka nevojë për trofe. Por është për të duar trokitur, se në pak sakrifica të uaj... Se lam joni me dhe më përgjigjës. Ishe nevojë për trofe. Të më të nëse të bije, për filmin e radhës. Mund të ndimojmë, apo? Mund të ndimojmë me linë vogja. Është një handikap, me që u hapë kjo bised, është një handikap që regjizori që bënë film për herë të parë, merë një të 4-5 në bugjetit të një regjizori, që ka bërë disa filma, që mund të kjetë edhe me bugjet, me shumë të ullët, me fjallë, si kosto filmin, dhe a i merë 5 herë më shumë, se sa ky regjizori I ri, që nuk ka eksperiencë, që në vend që ky të ndimohet, të suportohet, sepse ka, ke për asë filmi ka shumë probleme, duhet kesh eksperiencë që dishti zgjidhësh në kohë, dhe këti I petë, për posë stresit për të bërë filmin e mirë, stresit dhe I produksionit dhe I legve. Kjo është një menduar së mbrapshi që rallë herë mund të dalë mbarë, Po si a dili... Si në rastin e jonit, po janë, joni e mbulloj me gjurë. Êshtë të shumë e sinqerë, si a dili të doni kaq fort të punë, kur ne ka gjithmonë e më pak, Albana? A the mund përgjyshja? Sepse është e vetëm gjë që dim të bëjmë. Në kohën kur jeta është bërë gjitha leke dhe investim në familje tek fëmijët, ndërkohë nga ana tjetër hidhet shumë pak lekë për kinema shqiptare, për teatrin shqiptar. Edhe ju të zhytu në bordë, e di edhe ju. E di pse, këto të gjitha janë këto, por unë shpesh e kujtoj vetën që jam fatlum që kam këtë profesion. Është nga profesionet që të, nuk I dija, e duhe unë shumë, edhe Albana dhe aktor tjerë, po është një profesion që tjep satisfakcionin si rallë herë të profesionave të tjera. Është e vërtet kjo. Dhe kjo, e them shpesh, unë bëj 5 lek pun dhe ma shohin gjithë dynjaja. Bën tjetëri 100 lek pun dhe se di asë kush që e ka bërë. Dhe se di eksistencë, asë të punës, asë edhe të qasës personale. Pra kjo lojë satisfakcioni
Me fjalë është ajo që të bën të ndihesh vërtet shumë Peto. Jo I kënaqur me veten, po që të mbush të jep kuptim jetës. Kam përshtypjen se ka të bëjmë tepër ne këtë kemi pasion këtë gjë, domethënë ne në fund fare investojmë tek pasionin. Nuk e shohim shumë si profesion, si diçka që presim të ardhur, patjetër I mirë presim të ardhurat, por që Por jo për një jetë bazike të përditshme që cili kemi vendosur një pjesë mirë jona, kemi vendosur edhe të investojmë vetë, sepse këto janë mundësitë. Kështu që në këtë formë gjithë vetë. Sugjerim pak të ty prapë për një trofe, do pranohet realizohet temat ndryshme historike kundër shqiptarëve për një trofe? Shumë e vështirë, nuk besoj se do ta bëja. Nuk besoj se do ta bëja të vërtetën, për arsye sepse un jam krenar që jam shqiptar dhe e kam të ndjenjën e shqiptarisë në kuptimin e mirë të fjalës gjithmonë. Kështu që nuk besoj se do ta Albana për një trofe a do shndroshe në kukull të pushtetit politik vetëm sa ata në këmbim I ofrojnë trofeun e jetës? Psh. E vështirë nëse ti do një përgjigje, domethënë që të ngjajë mirë në sytë publik. Jo, jo, unë s'dua. Nuk e di varet shumë nga rrethanat edhe varet në çka kushtesh do ishe. Sepse her pas here pozicionet tuaja kanë qenë në syrin e publikut. Ndërsa unë nuk do ta pranoja të bëhesh fushatash. Po sigurisht nuk do ta pranoja të bëhesh kukull edhe më shumë keq për njerëz artist që kanë pranuar këtë kompromis. Është 10 pish me dhimshme kur e bën një artist? Po natyrisht, për artist po flas. Është gjëna bile edhe ati që ta ofron këtë, nuk është diçka shumë negative që ti e degeneron një artist e nxjerr nga vetja për hir të interesit tënd. Për mua është e papranueshme. Me që një nga skenat më të bukra të Vasianit është një fjalim, që asata nuk e them do të mbyllë gojën, por për një fjalim fitues të trofeu të jetës, do impenjohesh Albana të kishe fjalimin më të veçantë? Të punojnë do shta me skenaristët më të mirë, me njerëzit më të mirë, ore kam fjalimin e jetës. Po, absolutisht. Absolutisht e po? Profe, jo me ndoj një gjë në dorë. Ore, Ermal, më farë se të nëzora shumë sekretet anë jetë, që do më grish, po më farë. Aksesorët nga njerë e stimulojnë ose e ullinë, po në këtë rast ti thua që është e stimulojnë suksesit. Për një trofe, a do bëje festën më të shtrejnë të triumfit, apo do mjaftoheshe me njerëzit e zemrës? Pra, do bëje një fest glamurose, nga këto që ta marrë dhe shkirana? Dikur do bëje një fest shumë madhe. Tani, sa po vinë të kalojnë vitet, dhe për mbyllën të njerëzit e afër. Që do preferoja? Jeni ju artistët e filmit dhe të kinemasë, të teatrit, njërës që nuk e bërtasin suksesin, her pasere shumë gjërat bukra të uajet, unë basin në opinionin publik për shkak të skandaleve, për shkak të personajëve zero. Pse nuk e bërtis në ju suksesin të uajet? Nëse është, nuk ka nevoj të bërtasin. Nëse është... Po ndoshta në kohën e medjave duhet bërë kjo? Nëse është ajo do të bëj efektin e vetë me vlerën që ka. Nëse ti e bërtet, ka diçka që mungon. Nëse ajo është ka vlerë, nuk ka nevoj të bërtasësh. Alban, do duhet të bërtisnit ju që jeni në krye të... Unë mendoj që duhet gjithë shoqëria të bërtas. Shoqëria ka nevoj për artë, ka nevoj për mesazhe, ka nevoj që të ndërgjegjësohet, sepse artist sill mesazhe, sill dashuri, paqe. Kështu që mendoj që të gjithë shoqëria duhet të jetë në funksion të artit, sepse është edukuese në radhë të parë. Mendoj që ka kaluar në plan të fundit pikërisht për të arsye dhe shoqëria jonë është në këtë kaos të madh social. Kështu që shumë mendoj. Nga 110 sa është bërë deri më sot në 2021 për kineman shqiptare në optikën tënde? 3. 3, Vasian? Nga 110 sa është bërë për kineman shqiptare deri më sot? Deri më sot në nga instancat për katse, ëh? Nga 90 e këtij. Shumë pak tre, po ja japë, me që kam shoqë. Kemi ngelur në klasë, jo për shkak të mëritës profesionalit tuaj, po për shkak të supportit zero nga instancat për katëse? Nuk di ta them, janë gjitha bashkë, janë gjitha të lidhura bashkë këto komponentë, por që pa tjetër... Erdhe koha të pijuaj, profja. Pa tjetër që ka vënd për të bërë më tepër, si nga vetë, nga shteti, por njëkohësisht edhe nga vetë komuniteti që të ndërgjegjësohet dhe të punoj për këtë të mirë, të këtë artë. Kështu që unë not nuk I vejt do të, unë se kam aqë të qartë, dhe me duhet flas për të vënë not, por që mendoj që gjithmonë ka vënd për përmirësim. Tani, me që publiko për në ndjekë dhe kemi hedhur disa shashka mediatike për një histori shumë të bukur, e marita pornostare që do bëhet që të soni, se nuk bëhet në amizi, ka një histori, Vasiani nuk I ndaj do të zemra nga, o, shumë gjëra. Kur e shikon publiku? Publiku e shikon datë 8 qëshorë, deri në datë 12 qëshorë, në amfiteatrin e Tiranës, në orën
19. Pra është gjetur një zgjidhje më komode tani dhe temperatura, do të jemi në amfiteatër, situata. Kjo që njerëzit mund të blejnë biletat te sporteli, mund të blejnë biletat të rezervojnë nëpërmjet telefonit, kanë disa hapësira ku mund të kontaktojnë për biletat e për të parë filmin. I do njerëzit e zemrës në premierën e dytë se e para është mes jush, po flas edhe kur bëhet për publikun, apo nuk e qepti jena ty? Jo, patjetër, ata janë më të rëndësishmit në evenimentet që ke. Pas janë njeriu që i dërgon një ftesë të përjetshme prej shumë dekadash, është gjithmonë aty dhe gjithmonë do ta kesh. Jo, unë kam fatin bile që se ka shumë çifte që nuk janë të dytë interesuar për profesionin e njërit apo tjetrit. Ajo tashmë është rrit me skenën, me teatrin, me filmin, kështu që është pjesë e vazhdueshme ime, plus që bashkëpunojmë ajo ndihmon. Po gruan domethënë. Jo për ty. Se po shifte ke vetja që shumë po flet për mua. Për mua s'po flet tjera mal, kjo është pak po e sigurt. Era parë që t'kisha gru. Edhe nuk të ndau, por edhe nuk të ndau. Deja vu e të kishte në mëndje, në festa, dhe provokimet të ndau, hoj që i zio. Me pornostare, me femra shumë të mira, nuk të ndante ka zemra dhe mëndja. E doni një medalje, një trofe? Në Shqipëri për bëhet e ullës, ta një letë marim një nderi kombi titull presidencial. Ju duhet një titull? Po jo, më mirë nga spektatori. Albana, të duhet një titull artiste e merituar. Jo, mua, unë mendoj që i duhet filmit, i duhet regjizorit, i duhet punës të gjithve. E kupton ironin, flas në konkurs tani të gjithë, po i jepet nga një medalje, nga një titull. Jo, unë nuk mendoj për festivalet, ku mendoj për festivalet jashtë, saj për te kësha fjallën. Që do jenë të shumë dashamirës edhe besoj që të apresin shumë mirë, se është vërtet një film shumë mirë. Sa lek mund të marim kredi për të marim ndryqin ndërkomtar, apo ati e vlenë, meritas, ka të bëjë fare. Nuk është vështirë të bëjmë. Mirë dhe ishe në kuptimit të merë një mqpime, pa tjetër jo. Jo, se për në një qimë të huaj të ndimojmë dhe në me lek, vetëm në thuaj, jo, s'ka shansë. Nuk ka shansë. Jemi gati, jemi në transmitim të drejt për drejt, dhe kur ka gjithmonë thyrje planësh e dini që është Gura Kuqi në regji, të kam njësur fotot, kemi bërë shumë foto me miqtë artist, kinemaja shqiptare mbetet gjithmonë shumë e preferuar edhe në apsirën të Lekuqit, pavarësisht se ne ngacmojmë nostalgjin për filmat e para viteve 90 që mbeten ende dashuri shumë e madhe publike. Me që jemi këtu, shojmë tre sekuenca filmike, ajo që duhet të bëni është që toni mamit, babit, motrës, vllajt, kë keni afër, të gjenjë tre titujt e filmave shqiptarë që i shojmë tani. Hajde që bëhet aty nami me qunat e gocat me motrat dhe vlezit në zhargonin asaj kohë, shok dhe shoqe për të qënë më korekt, por nëse nuk e një gjetur filmat, kemi një tjetër loj, personajë enigmatik që e shojmë tani në split në ekran, një personajë shumë i dashur për publikun shqiptare, pasere mbetet e ekranit e muzikës, por ja të shojmë pak indicjet nga regjia se për kë flasim. Do të ishte e ullës të shikonin full screen, në total në gjithë ekranin, për të thënë që këngëtarja në foto është shqiptare, por nuk jeton në Shqipëri dhe nuk ushtron aktivitetin e saj muzikor në Shqipëri. Besoj tani ju a kanë bërë jetën më të thjeshtë. Faleminderit regjia. Ermal, si nuk u lodhe një sekondë, ore, unë për këtë paguem. Kemi edhe një lojë tjetër, ajo e melodisë muzikore. Kemi bërë disa efekte që nga dalsojnë ritmin akustikën e kolonës zanore që e dëgjojmë tani. Do të ndajet ekranin në dysh, kemi një vinyr, një disë të vjetër dhe luhet kjo kolonë zanore, por kujdes, të vëmendshëm. Jepi keli. është shumë e thjeshtë, mos më thoni pasaj Ermal, ka pak vështirësi. Janë filma shqiptarë, ka nga sfime nga personajet, ndërkohën duhet të përshëndes Boras Dental Studio, që ofron 5.000 lek, një kupon për gjithë ju që doni të meni pra Boras Dental Studio shërbime për kujdesin tuaj dentar. Faleminderit shumë Lagjoja Tiran për kuponin 2.000 lek, faleminderit shumë Shtëpia Botuse Pegi, faleminderit shumë edhe Bulgarin i Albania që mëson veshën time. Gjeni tek Top Tani Center dhe Ring Center. Fola shumë.
telefonata është gati. Alo? Seriozishte, qa ishte kjo kamer e fshet? Priti, priti zonja edhe iku, apo ma bëti u një kamer të fshet? E kam telefonatën? Alo, përshëndetje? Përshëndetje? Ah, më vure pak në loj më duket, me kë po flasë? Me Adela? Adela, të lutem shumë, të kam shumë gjanë. Pak fare, se ndoshta të kam më shumë pak qasë më vonë, ule zërin e televizorit dhe më dëgjov vetëm nga telefoni. Që të mos kemi vonesa dhe të mos thua Ermal, jo po e dëgjova, jo po nuk e dëgjova. Ti je një studente, je një mami, je një gotë single, më thuaj pak, çfarë ndodh me jetën tënde? Jam adoleshente. Adoleshente, në regull, ke pas provime këto dita apo akoma? Po i kemi pasur. I kemi pasur. Me çfarë do të luaj, me kineman, me personajin, me fjalët? Me pauzeve. E ke gjeture? E kam një emër në mendje. Se mos kjatë të saktin se na piu e zeza. Hajta dëgjojmë mirë nëse e ke gjetur apo jo. Kush është? Bleona Qereti? Ta shojmë pak. A është Bleona Qereti ajo që jep vajzës një kupon? Nuk është Bleona Qereti, por mos u mërzit. Ne do të jemi deri në datën 23 korrik në transmetim. Bo, do vdesin, s'kemi ç'të bëjmë, për publikun punojmë. Kështu që do të marrësh një herë tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Sa më pëlqen energjia jote. Do doja shumë të kishte nja 1 milion njerëz me energjinë tënde. Do vjen mirë. Ashtu dhe. Me kë po flas? Me Imendën. Nga telefonon? Nga Tirana. Nga Tirana. Me çfarë do të luaj? Me kineman, me muzikën, me kolonën zanore, me fjalët? Me fjalët. Ajde Ermal, tha pesho, peshko ndonjë fjalë të lehtë, se është fundjavë edhe duam dhurata. Dhe unë po provoj. Për 10 sekonda do më japësh 7 fjalë që nisin me tu si tulipani. Do doja shumë të duroja disa tulipan. Atë e presim sekonda që ti jesh ti korrekte. 3, 2, 1, jepi. Tula, tulipan, turi, tumerik, turist, tutkun. Po bëj sikur nuk e dëgjova këtë, si mundesh ti të thuash tutkun, bëj shaka. Po me që u emocionove, po t'jap edhe njerë 10 sekonda, përmblidhe veten, 3, 2, 1, jepi. Tumerik, turist, tulipan, turli. Ta dishti që pësoj kjo zemër, ta tregoj unë me kitar. Ma pushove zemër, mendova se fitove, por punë madhe, do dëgjojmë i të hënë në bashkë, gjithë mirat, për qapime, faleminderit. Kam një tjetër telefonat, do të mbetemi në Tiran, apo jemi aratisur nga Tirana. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, me kë po flasë? Me zotin e mirë. Kënaqësi e madhe, si jeni me shëndet? Mirë. Me çfarë do të luaj? Me kineman, unë jam shumë mirë, tani që erdhe ti jam akoma më mirë, do të luaj me kineman, me fjalët, me çfarë? Me kineman. I ke gjeture? Po, dy kam gjerë, po përse, po të tretën dhe mundohen. Ja, këtu janë përgjigjet. Do të ashojmë edhe njerë, apo s'ke nevoj të ashojsh? Po, mi të regoj të shohë dhe një, e? Jo, më falë, zotëri, nuk të të regoj unë. Kam disa njërës në regji, nëse duan ata, e vendosin ata. Regjia, për t'i bërë qefin telefonatës, i vendosin filmat? Jo, filmat. Hajde, jepi! Atëherë po kryqëzoj gishtat se dua shumë që sot të kemi fitues me që është fundjavë. Po. E para është tonë për e shokët ti. Po. E dyta? E dyta është nëndori dytë. E treta? E treta... Në fakt i kryqëzova aq shumë këto gishtat sa që dëgjova dhe një kërcitje në ekran. I kryqëzova se thash do fitoj zotria ti erdhe me një besim absolut sidomos për dy të parat. Por më lejo të them që asë një nga ato nuk e gjetur. Nuk kam gjetur, asë një. Asë një, po punë madhe ne kemi fundjavën para për qafime gjithë të mirat. Falinderit shumë. O Ermal Peçi, unë i kam gjetur, o vla. I ke gjetur, thuaj, 1, 2, 3, dhe janë të gjitha gabim. Por, punë madhe fort. Dëgjoj telefonin në regji, falinderit shumë për vëmëndje që telefononi këtu në 067-20-11-303. Nuk keni argjuar një cent që nga dita e pare programit, për shkak se është stafi që ju merë mbrapsht dhe ju vini në studio. Alo, përshëndetje.
Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. A do më japësh leje ta çmendim pak bashkë regjin si mendon? Po apo jo? Si të dëshiron. Jo, jo. Tani, që unë jam i strec, këtë e din të gjithë, por nëse ti do, unë mund t'i bëj lëmë, shtë okay, të vrap... Oke, po mëjta që më ndori këtu si përmbas vite në një fundjavë. Je gati? Po pa tjetër. Po se varet ku kemi ndryqim, se nuk e dija përbalojnë do të të regjis. Ja, për shëmbull, ja, janë gati, më janë gati të gjithë. E, Ermal, guxo po duash, nuk po bëj asnjë gjë, po qëndroj korekt se nuk dua t'i lollçunat, me çfarë do të luaj me dashur? Me kolonë zanore. Po? Kam përshytin që është kolona zanore i filmit në zonësit e klasës time. Se që më kapi një kolë? A mu t'ulem pak gura kuqi këtej se që më kapi... A mu t'a marrë pak veten? Pas jetë. Se kemi edhe ujë edhe këta më mbajnë me gjithë të mirat. Kush me ndonë ti? O, a, që ndryqimi pas kemi këtu, gura kush, gjetëm një plan tjetër, ishala nuk bje t'u e qafën. Pra ti me ndonë që është? Në zonësi të klasës ti me kolona e filmis, në zonësi të klasës. Kjo të regon që ti e shumë e vëmëndshme, që je një detajiste, apo ti eshtë se i dashuro filmat shqiptar? Se jam një dashuru e se një dhe filmave shqiptar. Pa mos më thuaj që dashuron vetën filmat, se ka edhe një mashku një të në tënde që e dashuron. Pa tjetër, o bashkër tim për 20 vjetër. U plakshi bashk, u plakshi bashk. Me siguri e keni kurorzuar dashurin edhe me fmi. Pa tjetër, kemi një djallë, 15 vjetar. Tani, nëse fiton... Ta dëgjojmë edhe një përherë të fundit, si thua. Pa tjetër. Ti do kesh një dhurat nga unë, se sa po zbulova një plan fantastik, gura kuqë mund të ma konfirmosh, jemi shumë mirë këtu. Dua ta dëgjoj gura kuqën, nuk e vazhdoj emisionin. Atër, jep një kolonën zanore, ta shojmë tani versionin e gabuar, pastaj të saktin, edhe një për publikun. O, Ermal Peçi, lodhu sa të dua, shovla, unë e kam gjetur. Dhe unë vetëm për energjin të ndë, do t'jap një kupon në vlerën e 50.000 lek të vjetra për të shkuar tek Boras Dental Studio. Me siguri do t'kesh nevoj diçka për kudesin dental. Të përshëndes, falimderit shumë që nga zbulove një kënd të ri. Falimderit, fundjavë të bukur edhe ty. Për vetë se zbuluam këndin edhe nuk theva qafën se ta kishit parë se si pori një zot e di. Në do takohemi të hënën, orën 16 në transmitim. A, nuk e kemi? Ja. Po si pa tjetër mi bruna, për shkak të korektesës publike, regjia thot nuk mbyllet emisioni nëse nuk e dëgjojmë kolonën e sakt zanore. Sepse Ermal, njëzit mund të thonë, ajo vajza shku shvira jote. Kështu që e dëgjojmë kolonën zanore të filmit për të qënë korekt me publikun. A, qa regjie ka, mjepje. Kisha bërë shumë të thjeshtë, por punë madhe, ne duam të kemi sa më shumë fitues, duam që fundjava tjetë zjarë, e thë në zhargonin popullor, parashikohen ditë të nxehta, shkoni në plashë, kujdesuni për veten, por mos haroni që të na ndiqni edhe ne në përmjet celularit, apo YouTube e Instagram aty, ku e keni kshëndëruar këthyër, apo të se pasdites në programin e klikimeve. Unë do të lë një takime ju të hënën, të marrë dhe unë sa ditë pushim, shihemi në orën 16 të hënën. Faleminderit.